Divorcët janë shoqëruar me krime të rënda në familje gjatë muajve të fundit, ndërkohë që numri total i tyre po vjen gjithnjë në rritje duke arritur nivele shqetësuese. Në 5 muajt e fundit në gjykatën e Tiranës janë depozituar 758 paditë të reja për zgjidhje martese, krahas 1226 çështjeve të mbartura nga viti 2020. Kjo statistikë flet për një numër rekord me mesatarisht 5 kërkesa për divorc në ditë. Juristët Viz Gorishti tha se faktori ekonomik, por edhe dhuna në familje, janë shpesh arsye që shtynjërin prej bashkëshorteve t'i drejtojnë gjykatës. Ka disa faktorë, pra, aty duhet parë. Në martesë, kemi martesën midis dy bashkëshorte dhe bashkëshortes, vjen një moment që kam mos marveshje, si nga ana ekonomike, ashtu edhe në familje, për shembull, kur ka ndërhyrje të familjarëve të tjerë, ose edhe nga ana ekonomike ku ka papunësi. Mbizotron dhe dhuna. Edhe dhuna është një faktor. Avokati tha se gjykata duhet të përdorin dënime më të ashpëra për rastet të dhunës në familje. Mendoj që në rastet ku ka dhunë më të shtuar, gjykata edhe vetë, kryesisht, gjykata në bazë të rrethanave, si pas rrethanave që janë, mundet që të vlerësoj vendimin me një dënim pak më të shtuar. Pasi ekzistojnë ligjet, nuk është se ekzistojnë, por në këto raste mendoj që mund të shtohet pak marzhi dënimit. Krahas rritjes së numrit total të padive për divorc në këtë 5 mujor, gjykata ka regjistruar edhe 90 kërkesa për zgjidhje martese me marrveshje, ndërkohë që kanë mbartur nga viti 2020 edhe 113 kërkesa të tilla. Procesi gjyqësor për divorc u bë shkak një nga krimet më të rënda të ndodhur së fundi në vend, ku vjerri me gjit picari qëlloi me 5 plumba ish dhëndrën kudret Salia, para se ai të shkonte në seancën e radhës për të ndarë nga vajza autorit.